Një përshëndetje të dashur prindër. Sot do të ndojmë me ju një seri ninullash të bukura për foshnjën tuaj. 2. Ninullat janë më shumë se vetëm këngë fjetje. Ato janë muzikë e zemrës që lidh prindërit me fëmijët e tyre. 3. E para është hëna e vogël. Hëna e vogël, e bukur e qetë, të gjithë ne po presim të flasësh. 4. Atje në qiell, aq larg dhe e qetë, ti je shpresa jonë e vogël. Ti na jep ëndra të ëmbla. 5. Tani është koha për pëllumbi i heshtjes. Pëllumbi i heshtjes fluturon lart, duke sjell ëndra të ëmbla për ty, i vogël. 6. Ai merr me vete zërat dhe zhurmën e ditës, dhe të lë vetëm me qetësinë e natës. 7. Ninulla e tretë është ylli i argjend. Ylli i argjend ndriçon natën dhe të rri pranë gjatë gjithë kohës së gjumit. 8. Ai vëzhgon ëndrat e tua dhe i mbrojnë të mos i prek askush. 9. Ninulla e radhës është flokët e ardhë. Flokët e ardhë të tu, aq të butë dhe të ëmbla, si një kopësht i heshtur në natë. 10. Të gjithë ne jemi këtu, duke kënduar për ty dhe duke u lutur për gjumin tënd të ëmbël. 11. Tani është koha për nënën dhe fëmijën. Nëna dhe fëmija, të dy bashkë, në një botë të tyre të veçanë. 12. Nëna e përkëdhel, e puth dhe e këndon, dhe fëmija flen në paqe. 13. Ninulla e 7 quhet Loti i Engjëjve. Loti i Engjëjve është si një lulëzim i butë që të përkëdhel dhe të qetëson. 14. Engjëjt fluturojnë rreth teje dhe të mbrojnë gjatë gjithë natës. 15. E 8 është Endra e Begatisë. Endra e Begatisë është një endër e ëmbël që të sjell qetësi dhe gëzim. 16. Ajo është një mesazh i dashurisë dhe shpresës që të bën të ndihesh i sigurt dhe i përkëdhelur. 17. Tani është koha për rrezet e diellit. Rrezet e diellit të përkëdhel dhe të ngrohen edhe në natën më të errët. 18. Ata të sjellin dritën e ditës dhe ngrohtësinë e dashurisë. 19. Ninulla e 10 është puthja e mëngjesit. Puthja e mëngjesit është një premtim për një ditë të re të mbushur me dashuri. 20. Ajo është një këngë e ëmbël që të thotë se je i dashur dhe i mbrojtur. 21. Ninulla e 11 është lulet e fushës. Lulet e fushës janë simboli dashurisë dhe gëzimit që sjellin në jetën tonë. 22. Ata të bëjnë të ndihesh i lumtur dhe i qetë, i mbushur me ëndra dhe shpresë. 23. Tani vjen fluturimi i zogjve. Fluturimi i zogjve është një simbol i lirisë dhe paqes që sjellin në zemrat tona. 24. Ata të sjellin një mesazh të mirë dhe të japin forcën për të përballuar çdo gjë. 25. Ninulla e 13 është përqafoja e natës. Përqafoja e natës është një premtim i sigurtisë dhe qetësisë që të sjellin ëndrat e ëmbla. 26. Ajo është një këngë e butë që të thotë se je i dashur dhe i mbrojtur. 27. Ninulla e 14 është dëgjoja e yjeve. Dëgjoja e yjeve është një simbol i mrekullisë dhe misterit që sjellin në botën tonë. 28. Ata të bëjnë të ndihesh i magjepsur dhe i mbushur me ëndra dhe shpresë. 29. Tani është koha për buzëqeshja e fëmijës. Buzëqeshja e fëmijës është një shenjë e dashurisë dhe gëzimit që sjellin në jetën tonë. 30. Ajo është një këngë e ëmbël që të thotë se je i dashur dhe i mbrojtur. 31. Ninulla e 16 është valët e detit. Valët e detit janë simbol i forcës dhe qetësisë që sjellin në botën tonë. 32. Ata të bëjnë të ndihesh i fuqishëm dhe i qetë, i mbushur me ëndra dhe shpresë. 33. Ninulla e 17 është reja e qiellit. Reja e qiellit është një simbol i lirisë dhe paqes që sjellin në zemrat tona. 34. Ata të sjellin një mesazh të mirë dhe të japin forcën për të përballuar çdo gjë. 35. Ninulla e 18 është drita e hënës. Drita e hënës është një simbol i shpresës dhe dashurisë që sjellin në botën tonë. 36. Ajo të bën të ndihesh i dashur dhe i mbrojtur, i mbushur me ëndra dhe shpresë. 37. Ninulla e 19 është brisa e natës. Brisa e natës është një simbol i qetësisë dhe dashurisë që sjellin në botën tonë. 38. Ajo të bën të ndihesh i qetë dhe i mbrojtur, i mbushur me ëndra dhe shpresë.
39, Ninulla e fundit është ëndra pranverore. Ëndra pranverore është një simbol I rinisë dhe dashurisë që sjellin në botën tonë. 40. Ajo të bën të ndihesh I rinovuar dhe I mbushur me ëndra dhe shpresë. Faleminderit për ndjekjen e kësaj sirësh Ninulla të bukura për foshnjen tuaj.